Ô, mashallah. Kam. Ti shibre. Zamër, ti si po kalon? Mirë, që si të u ka shpia. Shtujem të nona në Gjermani, jem të e në tonën, të e në tonën këtë e në apë. Ani mirë, shumë, qysh po kalan? Zamër, mirë ti? Mirë, si drita. Ka i të u bëma, këna i sem të reja në sen. Sen, vëlla me dhjith, rakate, apo lysha? Po, po Unë lysha. vitsa oliva, porzit. Po, Unë a? lyna shumë, unë qështu. Cak, Jam pak. cak, tëngë. Po do në pak më shëtit, unë e për të gjenë, atë njëjmë në TikTok se ka të unë gjithë, aja minja, atë njëjmë e mine, ko e amnin, Ulja. Se di, valla. Në shta e një me po. Po e pëshe, a me ta unë për të shpërshpërzatit, unë përbojnë një vlog. Ani, mirë shumë. Suksese. Në zamrën, ti zamrën kërën e sen tre? Se, valloj me ditra. Po. A i dalë në Prishtina, ku mni? Jo, shpi jam, shpi. Nice. Da ho zemë, da ho. Si në lujtë O, moto? në ti. Hej, Dhe në do me, falë. më si ke qitë filter, se po dukesh ma zi. Jo, vallaj, s'kam pritë. Qërë këm hikë, qërë. Ja, anë. O, anashta je kondejt, je rëzit. Deti jam kam. O, Deti po këtë. të halar jam për shkoj gjithë Kosovë. O, një mirë. A me mam. A me sori të halë zemrën. Mua të një me shkoj. A Mu ka kemi të kemi... vabas kina i sa sënë s'ka mi në TikTok, qësash, ja Kuj kum një njës ka ka lutë në pak. kanë... Mra mi herë kuj në kina lutë në kanë me ajshë në dhe me besë në duke të me kanë, jo. Kum do të Jo, shumë. unë e tje... Duket, unë e tje në kanë ajshë e kushë kanë... A dikush bre u kanë? Se di valla se moj men. A je martu hala, a ju a? Jo më qëfartë. Sonë, valla. Kismetit si dijet. Ja, a. Ja, sa më ka mundësi me të vitja marrë lojë majësore, se kjo e furtë është. Ta së kena shanta e mujtë. Njerëz, a ka mundësi me më marrë dikush që do ka të lullin, njerëz, ku ku harrojë me i duk lullet? Ah, njerëz, më falë, ku më harrojë. Sa mirë po Olivia, që në zdi më lysi te. Ja, valla, unë e të lyku, za të jetë unë e të. Që për një të një të. Kismet. Po, valla, asë në za të jetë me kur me bo një ditë mirë. Bash. A, po, a, që shkru viral, unë e të bashkë në ditë, pas shanonën. A në të që shi e gotën e vëgjën. Ja, bolle mirë, jo, kushta ka i nëmë, ti, valla, se lukë kom temën një, pas shanonën. Faleminderit. Kushta ka i nëmë, se bolle mirë, ja, asë e të në kërkujnë atë keqen, asë... Ja, lasë, më shku Pa, menja për anej. Majsuri, qaj pëlqen të ti, asë që e donë kërkune të keqë, asë kur së të kumë një një fjallë të keqë për gojës tonë, kur, një. Ja, lasë, ja du kërkojna. Dise e poshë, atë përshka të vita e martu, se poshë një vidit, a, po dalë jashtë me një shok, une, a, bandira, kjo, majsuri, për këtë shuru. E në fund, a e po e vedjen, se ke po dhe në fund, që ta? A, për që ata, a, ti që të i ban një shuru? Jo, se kom pa. Jalla, se pas ke po dhe në fund. Po, E me besë e zati taj dita. A ke pa. vi sa tëra kërë kum njek një herë, mo kur. Por e kom njek një herë me kërë. Po, e shko të shku në raport me mor blejrë të na zdika, një shu që drejtë. Po. E tani i thash, o, këtë unë plosë së pujë të i gra, a mo aja së po këqyrë ke asen, i krytë që shtë përpjit me mojke, unë në spirat aja së këqyrë ke, dej sa i dule alo dhe pak për pora. Pale ka kujtu për njekë në kushtet tje, dhe në që në gjinja, njekin në për Kosovë, ka tenash. Valoj që me t'ka dhe drejtë, unë e ka të shkëj, unë sfirotin njerëzit, Se se më unë të atas, një. po të ljohin. Po ani, gjë nërmovle është me sfirot njerëzit, dhe këthen kryt, Fullin i full, që shia je mirë dhe tung. Alla hile marsore pëse s'po him Big Brother që se vjetë. Një me kam, se halos janë marë banod. Allah i zi.
Ja, merë se pi blinë, Big Brother e tani. Se valla kështë shku gati, që je dasha, në mirë, kështë vitu bila. Ja, tash tretën pjesë për dojmë, s'pe bajmë me ble, s'pë tutën. Se dy pjesë i kanë ble, po tutën tash, se s'pë këqyri në gjinja. Tash tretën, amot, për një metë kështë hiti mrena, kështë në këqyri gjinja krej, pas që anonën. Allah se di, unës... A kështë mujtë me nejtë 3 mujtë ditë? Po, pa pik problemi. Kështë mujtë? Po valla, knaqësh aty mrena. Se A po një person ka me shku që atje. E tani, kam që fillon me shku, po nëse blijet... Jo, tash po të putut, tash tash po blen ma. Faleminderit njerëz. Hajde më sura doni lojë sta ka. Allah i të di. Jo, ta jeta tash po gëzojnë ma vallahi, se 2 herë kam bën, që shto tash pi ka një tuta se gjinja ma spek po i dnoën gjinja normal, çu tash po kanë thurë çu do këtyje me votut di kan ton 3 muajt. E tani fiton dikush tjetër. Normal, gjinja vjen in autogen. Po valla, me ko që zbohet kështë fejke isha shkua. Hai se i tha malo dini le të shkruan. Vallai sot është un knaoç, po njerëz, më i masur jam rena, është un knaoç. Masur, oh ti djalë, mos më nerva. Amo, vëqë, mës letë mendojnë ata që prej ki najsen me dëhur. Unë vëqë najsen, kështu, me fshinë se me gatu, mës letë më thujnë, bile, se shteksi e i helmoj gjitha ta, Ti s'ka. kua për një me a, a më tjerit ka tonë më i durmi di me gatu. Alloj, zdi me gatu. Se Se? mu gjithë më garo me rullat. Qa A me më bërë? lopë s'ka atë. E skolja për di. Shkreta, e shkreta ti rulla, a më bollë mirë, pse? E me mjeldin, lovën. Që zdi me miel, tek si kumë rudi edhe me miel. Du me bata edhe du me bata unë tash një video ti mi lopta den du me këqyr në farma me shku edhe unë kom raka ti kështu me bërë një fanja den një video Oh. o Jack a mund shprej me më të gjive malësores please se bashkë këtë lujë malësoren se kam kërkan gjia më kanar 3 Ferrari Oh, bëse. Une, pej se jam i Ferrarit me si ale si këm po. Ja, vëllë, aty të vinë shpesh. Aaaa, që shbohet kjo? Ja, seriosisht e kam se jam të i rrallë. Rallë po jenë tash, ato ma mirë bre, unë kom një kohë, kom kohë, unë e ka njëherë një shpesh. Tani kom një kohë si heq. Jo, la pjo shë 24-7 të nejtë. U knash. Jam të shumë të Nusë mami, funë që ta. në kohë, se jam të i bo dësane kështë. Me këtë bomenin po një shpesh, se e po qartë, ta kjo paja. Ja. Aja Shqipnis, këtë vëmë. Ashtë e kumë po kështu se kështu me emra si një qa. Aja po qartë, shkret po qartë, për lahot me tjere. A të zani unë po rria të po marë fanjë. E ma sërë të ndinë më konë TikTok, për një me, ku të bëjmë TikTok me do njës të mirë, për zonë shkur në tim, për shkur. Ah, që tash me di me kanë. Ah, ja, qartë. A po tani më kanë këtë mirë tani s'po këqyre të live, ti e den. Po për kena 140 vetë, live 130, a më kështu këpë e me gjenë qartë, po shkon live i gatë, a më e nuk, a e tash mus më shaun, a më të shka bana e me giftirat e vetë musmanin, ti e den. A ki po më e ajshën, a kështë qitë video mu, ty e mu e profilë të sajnë, a. A të tjetërin, a shë ajshën. Ka lidhja bre, a kumë i nautë të sësene. E ka pujtë për mu keq, a? Jo, valla, ty të shqip. Pa, ka punoj sen për mua që jënë paska qitë që dijën se kom po. Rëmbun, për vetë jo kom pa, ama nuk dhja, aja po thot nuk kuaj gjë e sajna profili, ama zbesaj, valla. Se nëse 5.000 që do vera i kish. Se di valoj. Kjore, kujbesh e shë. Valla, Arushan, faleminderit. Këto bre po bajnë, po që presin këto, me në gjizu, dak presin të në ditën. Njerëz, a kam t'i kam e të qitë gjive mbre? Ti më duket e ki Ferrari të visë në akshan. O, i e në akshan të unë hisë Unë masin. ditën hi veç luj në adhe dalë për Po lojë. të Tani në hore, akshan hi luj.
Po, luj, se ditën, edhe unë ditën të kuj pa parë, zike shtu luj, të me që vë lajfin të stishtë me të në bre, ama ditën unë hi luna, ose pojna e gare, hi për qef, ama po, ditën... Po, unë i vita këta, i thasha me a që ojshë sa e dunës, lajfin të të në dunës, e të qua. Po të mirë. Të kjutë. Ne, më në krejtë bëja, po të mirë gjeni. Rejtë, faleminderit. Krejtë, faleminderit. Njëz, a ka mund t'i bre me gjujt në kosh? Se më qëj zhivin që dy herë me thurja. Unë la me gjisht të ngojë. Ku jeti në Kosovë të tira ku jeti? Zemër. Kartonë, vallaj. A, në kartonë. E ta është më banit në Prishtinë që ke po me ta, e ke lëshu. Bosja. Kësë këngë, falim dhe. Marruve të i liqa të foqe. Shumë vlosh. Shumë vlosh. Amo e mje pëtë okësh, valla, dëmja ti. Ani, pëtë përshëndes, unë e po. Lopë shmije, faleminderit shumë. U, mime. Përshëndeti krejtove, tu ju duar. Përda unë e tjuve, tonë. Sarë për të dalë që shtëpi lojfit, dikujna për... Po i kënë bërë komentet.